Në interaktiv do të flasim më sonte për komunën e Voshërisë, si ftuar është kandidati i PDK-s për kryetar të kësaj komune, Ferit Idrisi. Mirësevini zot Idrisi. Mirësevini gjetën. Pse keni hyrë në garë? Esli, ka qenë motivi që ka shkurtë të garoni për kryetar të Voshërisë? Po, kam disa arsye pse kam hyrë në garë, do t'i përmendi një nga një. Se pari është se ka pas një pajtim të plotë në subjektin politik për të cilin garojnë me Partinë Demokratike të Kosovës. Pra, gjitha strukturat e Partisë Demokratike kanë pas një pëlqim, është një kandidim me konsenzus, është një vullnet i gjitha strukturave të partisë. Se dyti, në komunën e Voshërisë, në Voshëri kam punuar një kohë të gjatë, dikun 18 vite, nga cilat 7 vite kam punuar si mësimdhënës, 7 vite kam punuar si drejtor shkolle, edhe dikun 4 vite si kryesues i kuvendit. Nga gjitha këto vite sa kam punuar, kam kaluar jashtëzakonisht mirë me qytetar, me njerëz të subjektit tim, po edhe subjekteve tjera. Pra, gjatë gjithë kësaj periudhe që kam punuar dhe kam jetuar atje, kam vetëm miq. Kështu që kam bindë veten se mund të jem një kryetar, vërtet një kryetar i qytetarëve të Voshërisë, një kryetar që do t'i përfaqësoj interesat e të gjithë qytetarëve të Voshërisë. Cilat janë arsyet që sot Mulaku nuk garoj sërish? Ju jeni prej bashkëpunëtorëve të tij më të afërt, apo? Cilat janë? Arsyet pse zoti Mulaku nuk kandidoi sërish? Po, ai ishte vullneti i tij, do thotë, kështu që e shfrytëzoi rastin ta falenderoj sinqerisht sepse ka qeverisë komunën e Voshërisë për 10 vite, një qeverisje shkëlqyeshme, një qeverisje që i ka sjellë komunës e Voshërisë investime të jashtëzakonshme që nga viti 2007. Vetëm vlen të theksohet se nga viti 2007 deri me tani janë realizuar 1600 projekte investime kapitale që arrin vlerën 110 milion euro. Dhe mund të them lirisht se komuna e Voshërisë sa i përket zhvillimit të infrastrukturës në qytet dhe në gjitha fshatrat është lider në Kosovë. Kështu që me vullnetin e tij zoti Mulaku u shtërhiq tani e kemi bartës të listës po të njëjtit subjekte Partisë Demokratike. Garon për asamble? Po për asamble garon. Është bartës i listës dhe është mbështetës i fuqishëm i kandidaturës time. Në fakt, LDK dhe opozita thotë që komuna e Voshërisë nuk arrinë që t'i marrë fondet, pra komunat e tjera, që t'i marrë fondet që vinë nga qendrën, nga organizatat ndërkombëtare, janë komunat e tjera që i marrin ato dhe komuna e Voshërisë nuk ka qenë në gjendje pra të dërgoj projekte për të marrë të fondet. Unë shfrytëzoj rastin këtu edhe kandidatëve tjerë, edhe të LDK-s edhe subjekteve tjera, edhe një herë t'ju uroj kandidaturën dhe t'ju dëshiroj shëndet dhe një garë shumë dinamike, një garë shumë demokratike. Ata janë përfaqësues të subjekteve politike që përfaqësojnë grupe të qytetarëve, që unë i respektoj shumë. Ndërkaq sa i përket investimeve, është ajo që thash me vetë faktin se janë investuar 110 milion euro për një periudhë kohore, është një tregus i madh shumë se komuna e Voshërisë ka arritë të merrë gjitha ato funde. Tani, për çfarë e dim dhe njohim qytetin e Voshërisë, zoti Idrizi, për gjithë këto vjet është që ka mungesë të ujit, që është krejtësisht elementare, ka një fabrikë të ujit që është ndërtuar, është lëshuar në funksion apo jo, por vazhdon të ketë reduktime dhe qytetarët nuk kanë ujë. Madje, me sa di as fshatrat për rreth, jo të gjitha janë të kyçura në ujësjellë. Çfarë po ndodh? Edhe në këtë drejtim komuna e Voshërisë ka bën një përparim jashtëzakonisht të madh. Të jemi të sinqertë se fabrika e ujit të pijes nuk ka qenë planifikuar në Voshërë, me që fabrika që ndodhet në Mitrovici, fabrikë regionale, i ka furnizuar 5 komuna. Mirë po, falë asaj që ka qenë Partia Demokratike në pushtet, dhe atëherë ka qenë kryeminister presidenti i tani shumë zoti Hashim Thaçi, e pat premtuar në fushatën zgjedhore se dy projekte të mëdha do të investoj dhe ato projekte ne i patëm zgjedh, ka qenë fabrika e ujit të pijshëm në Voshërë edhe ka qenë rruga që e lidh Voshërin me Skënderajn që kanë qenë vetëm qytetet e palidhura në mesveti. Dhe në këtë drejtim fabrika e ujit të pijshëm në Voshërë është një ndër investimet më kapitale që është investuar ndonjëherë në komunën e Voshërisë sepse arrin vlerën për mi 8 milion euro. Por vazhdon të ketë reduktimin e tujt. Po vazhdon të ketë reduktimin e tujt pasi që ajo tani menaxhohet nga një bord që nuk është nën kompetencat e komunës e Voshërisë dhe arsyeja është stafin që e kanë. Por në këtë drejtim, me ardhje në pushtet, sa i përket shtrirës të rjetit edhe këto mos të haroj se tani është duke u shtrirë rjeti ju i Sjellësit në për shumicën e fshatrave
dhe besoj që për një periudhë të shkurt ka mushtri rriti u i sillësit në të gjitha fshatrat. Sa i përket angazhimit ton, na do të jemi insistues që bashkë me institucionet tjera, në thotë, do t'i marrën gjitha përgjegjësitë që na takojnë që fabrika të punoj me kapacitetet plota, të punoj me rrasa e punon me kapacitetet ka 470 litra ujë në sekund, gjë që janë të mjaftueshme. Një defekt tjetër ato që duhet pranuar është defekti i menaxhimentit, edhe është edhe pjesa e ujit që keq përdoret nga rezervuari ku shpërndahet nëpër rrjet, sepse nëpër disa fshatra të komunës së Voshtrisë janë vretur se e keq përdorin ujit, janë kyçur ilegalisht dhe keq përdoret ujë për ujitje. Janë pra disa probleme që tani komuna duhet ta marrë përgjegjësinë vet dhe unë jam i gatshëm ta marr këtë përgjegjësi dhe bashkë me institucione tjera do të thotë ta menaxhojmë dhe qytetarët e Voshtrisë do të kenë ujë të pishëm 24. Ky është pra premtimi juaj që do të kenë po, shumë kjo shpejt. Po, ky është premtimi po. Sa periudhë kohore, pra do të kenë ujë 24 orë. Po, që nga morja mandatit, do thotë do ta kemi në prioritet këtë angazhim. Që sa më shpejt që të jetë mundur, vushkria të ketë ujë 24 orë. Gjithsesi, na një herë për gjithmonë do të ndërtojmë lidhje institucionale në mes të institucionit të komunës, si njësi administrative, me institucionet qendrore, sepse faj nuk mundet me mbetje tim. Nuk mund me mbetje askujt. Do t'i merë përgjësit në qofë se nuk janë të gatshëm me marë institucionet ose bordi regional, atëherë na kemi marë përgjësit dhe kemi me shtu stafin mbikëqyrës edhe me furnizu qytetarët me ujë të pishëm. Flasim për Kalanë që ka qenë në lajme javë të fundit për shkak të ndërtimit, tentimit për të ndërtuar një restoran atje të një familjarit të kryetarit Mulaku, që leja pasaj është të rrëhequr. Çfarë ka ndodhur? Cili ka qenë roli i komunës? Me thonë sinqerisht, unë për këtë rast kam dëgjuar nga përmes lajmeve që është mirë, po ne dimi se kaloi si ashtu është. Si është mundur? Ja, jetoni në vushtri. Po, në vushtri. Kam dëgjuar për këtë arsye se kjo është menaxhim të Ministrisë së Kulturës, së Ministrisë ku i ka udhëheqë procedura, ashtu që kam dëgjuar, jam informuar. Pra, ishte duke u ndërtuar një restorant aty. Jo, nuk ka pasë në brenda, nuk kam qenë me vizitu dhe tani nuk ka restorant të ndërtuar brenda. Kështë të tim pra për të ndërtuar? Sigur, është që ka pasë të tim edhe ka qenë interes për me marë me shfrytëzu njërë legale, njërë ligjore, kështu që në këtë drejtim kompetencat e komunës nuk është në mbikëqyrjen e komunës, është në mbikëqyrjen e ministrisë dhe por çdo gjë që do të ndodh na do t'i përcillim ato në juridike, ligjore dhe do të veprojmë. Ju intereson komuna, duhet të intereson ta vësh se ka gjithë territorin e komunës Ushtrisë dhe ju duhet të jetë të kyçur. Janë zhvilluar procedurat, kontrata është ndërprerë nga Ministria e Kulturës edhe jo, për momenti ka përfunduar kjo procedurë. Si që loj, pra që njëri që dënë të të ndërton të restoranë, aty ishte i afërt me Zotin Mulak. Po, kam ujt me ndodhë, une në asë një mënyrë nuk e besoj që kryetari komunës me vetë faktin se nuk është në kompetencat e komunës. Ajo, është në kompetencë të ministrisë dhe ajo ka koincidu, ka mujtë me qenë edhe dikush ma jafër të ti, ose edhe një qytetar tjetër. Në përgjithësi, pra, sa ruën monumente ka dhe monumente tjera të trashëgimisë kulturore, po, kemi, sa është ruajtur trashëgimia kulturore në Vushri? Është ruajtur trashëgimia kulturore, Kalaja është restauru, është një vend shumë tërhes, është në qendër qytetit, ato është ndërtu sheshi i qytetit, që është një investim shumë kapital edhe është pjesa më e bukur e qytetit e Vushtrisë, nëse ju rastis me vizitu qytetin e Vushtrisë, sidomos në orët e mbrëmjes, vërtet është një bukuri që është për lakmi. Mandej kemi edhe hamamin e qytetit si objekti i trashëgimisë kulturore edhe uren e vjetër të Gurit, po ashtu. Po thoni pra që gjitha janë në gjendje të rregullt, që është shtyruar, nuk ka pasur dëmtime, që trashëgimia kulturore në Vushri është e ruajtur? Është e ruajtur, jenë në restauru, thash Kalaja është restauru dhe hamami është restauru, po ashtu edhe ura Gurit tani është në gjendje shumë të mirë. Se është mundur që shtëpia kulturës nuk ka hyrje, zotë Idris? Po, tash unë e kuptoj edhe atë që shtëpia kulturës tash është në atë fazën kur është bën një projekt dhe do të ndërtohet shtëpia e kulturës. Më lejoni të them se nga njëherë po flitet për shtëpinë e kulturës se është e vjetër, po nuk është në kuadrin e trashëgimisë kulturore.
shtëpia kulturës. Nuk është objekt i trashëgimisë kulturore, është një objekt në një vend të bukur qytetit, po ato do të jetë një objekt tjetër shumë më i bukur, shumë më bashkohor, ku do të ketë sallat leximit, ku do të ketë sallën e filmit, ku do të ketë sallat konferencave, të gjitha e kompletuar, prandaj mendoj që ja vlen se edhe janë ndarë mjetet, buxheti është ndarë dhe gjithçka është në procedurë për me ndërtu një objekt i ri ato. Pa, ishte, po, pse si është mundur pa që s'ka hyrje, ishte planifikuar kësë kërështë? E ka një hyrje, ajo kur është planifikua shtëpia kulturës, talë shumë vite, vite, nuk e di saksisht të jemi sinqert, mirë po i ka pas shkallët në ka pjesa qendrore qytetit, po ka, e ka dhe hyrje në anën e kondër, tash shrydzot hyrja në anën e kondër, ku është edhe një autopark i automjeteve ato. Qytetarët e Ushtrisë ankohen mesera është edhe për mungesën e ndriçimit publik në shumë prej lagjeve të Ushtrisë, zoti Idrizi. Megjithatë, komuna e Ushtrisë krahasuar me komuna të tjera është më e ndriçuara. Keni dalë për t'i parë komuna tjera si e dini? Po, se, po ne punojnë Prishtinë, unë punojnë në Ministrinë e Arsimit tash e 7 vite, do thotë edhe e një mirë infrastrukturën e komunës të Prishtinës edhe mandej. Po e bërë krasimin me Prishtinën, pra Ushtria është më e ndriçuar se Prishtina, po thoni. Po se lagjet periferike po. Se lagjet periferike po. Por jashtu qendrën e qytetit. Por sepse ka pra shumë që ankohen për mungesë ndërgjimit në shumë lagje të Ushtrisë. I kam pa edhe ato që i kanë postuar përmes Facebookave, do thotë po nuk janë pjesë të pandrejtuara, shumica e pjesëve të qytetit të Ushtrisë janë me ndrejtim. Do të thotë është kjo një fakt. Gjithashtu, sepse ju e dini, ne kemi një rubrikë ku njerëzit dërgojnë fotografi çdo ditë dhe e dinë nga provoja, jo vetëm nga komuna juaj, edhe komunat e tjera, problemi mbeturinave në Ushtri që shpesh hidhen në vendet publike dhe që në fakt kompania nuk është e përgjithshme për t'i hesur me kohë, për t'i pastruar rrugët me kohë. A është ky problem? Është e vërtet, problemi menaxhimit të mbeturinave është një nga objektivat prioritare të cilin do ta ketë qeveria jashtë Ushtrisë dhe do të shtrim menaxhimin e mbeturinave në gjitha fshatrat, i nda mjetet. Vitin e kaluar jemi blenë një numër i madh i kontinjerëve dhe kemi shpjellu me i shpërndanë për fshatra. Edhe këtu dohet të funksionojnë mekanizmat e pagesës të mbeturinave, që është një taksë jo lartë dikun 4,5 € për muaj, dhe edhe kjo e kemi planin për menaxhimin e mbeturinave për të gjitha fshatrat. A keni ankesa për qendrën ndërcak që është në fakt problem edhe ju komunave tjera? Kjo është një problem i theksum, me thonë shumë sinqerisht edhe komenduë shumë. Në këtë drejtim jemi tu hartu projektin, pasi që në dimi se me legislacionin e ri tani nuk lejohet eliminimi i qenve ndërcak vrasja atyre dhe jemi në fazën e planifikimit buxhetit komunal, tani do të alokojmë mjete, por me bo edhe trajtimin edhe menaxhimin, sepse rrezikohen fëmijët e shkollës. E kemi parasysh këtë, se edhe vetë vinë nga fusha e arsimit edhe ka qenë një dukuri që vërtet ka qenë shqetësuese për mua. Dhe tek fusha e arsimit, le të kaja thotë që ju pra i menaxhoni gjitha shkollat si parti në pushtet, keni drejtorët, i emëroni në mënyrë politike në gjithë qytetin. Dhe në fshatrë. Po, unë e kam parasysh edhe këto që e thotë, sigurisht kolegu, kandidati për deputet, nuk ka qenë mirë informuar, të tamë sinqerisht, sepse unë e di që gjithë që ka mundu me mshef, po pej gazetarisë, këto gjonas mundi mshefum, se ju e keni edhe gazetarin hurimtuse që mund dilin teren. Në këtë drejtim, Komuna Ushtrisë ka qenë jashtëzakonisht tolerante, bile po thamë shpeshere, nëse mund të thamë kështu në atë kuptimin që kryetari Molaku është kritikuar prej disa militantëve të partisë po i favorizon edhe subjekte tjera shumë. Sinqerisht nuk ka të gjithë të partisë të ti. Jo, absolutisht jo, sepse na jemi nisni nga një koncept krejt ndryshe, se drejtorët e shkollave tani statusi i tyre është statusi i shërbysëve civil, me sa dijunë, deri vun kanë qenë shërbys profesional dhe kanë pas të drejtë edhe më marrë me aktivitete politike, tani nuk kanë. Mirë, po kur kemi orë në vitin 2007 në pushtet, tjeni të sigurt se dikon 60-70% drejtorëve kanë qenë të LDK-së, unë i kam shokë shumë të mirë se kom bashkjetu me ta. Kemi punuar në arsim për 15 vitet, cilët i respektoj edhe i përshëndes nga studia juve, po kemi kalu shumë mirë, ata kanë qenë profesionist mirë, edhe falë asaj që kryetari
Mulaku nuk i ka, nuk ka ndërmor veprimet e tila, ka qëndruar 10 vjet në pushtet. Por ndryshe nuk do të kishte qëndruar. Me sa të gjatë qeverisës së fundit, për shkakun ne kemi raportuar se si drejtori për arsimin e komunës ushtrisë e ka shpallur një konkurs ku e ka punësuar veten në pozitën e njëjtë zotëtrisë, si është e mundur? Ka ndodhur vetëm në ushtri? Po, jo, këto ndodhen edhe i keni plotën ministri tjera, nëse i keni hetu rastin para ndrimit pushtetit plot, do me thonë stafi politik në shumë ministri ka kalu si shërbys civil. Kjo ka qenë zgjedhje tina, është një drejt juridike që... Është e ka punësuar vetën në pozitën e njëjtë? Jo, nuk e ka punësuar vetën. Pozitën. Jo, e ka ndruar pozitën. Ama vetë ka shpallë konkursin edhe vetë ka shpallë vetën fitues, zoti Idrisi. Nuk e di nëse ai vetë ka shpallë, tash jam i sinqert. Ka qenë në kompetencën e tij si drejtori i arsimit. Në këto raste, unë personalisht nuk më ka pëlqyer ky fakt. Mu nuk më ka pëlqyer, mirë po mendoj që u zhdosh me vepru mekanizma të tjerë. Është mekanizmi, është ka qenë komisione i ankesa në këshillin e pavarë mbi këqyrës, edhe unë e di plot raste në për ministri kur këshilli i pavarë mbi këqyrës i ka këthy. Në qo se vërtet është bosh kelje, ta shune nuk muna me ditë nëse o bosh kelje apo nuk u bosh kelje në këtë rast. Po ka qenë zgjedhje tina, ose nuk ka dasht ma me qenë në staf politik, nuk e di. Nuk jam i sigur për. Nuk e dini rastin më detajisht? Jo, nuk ju marrë me rastin më detajisht, sepse organet tjera cilat u dasht me procedu këta, atëherë ka mbet ashtu. A ka plan për ndërtimin e një sheshi të ri, që do të quhet Hasan Prishina? Po. Ashtë kjo premtim i PDK-s? Po, është premtim i yni, është premtim i yni që do të ndërtohet sheshi i ri, që do të jetë edhe kjo një pjesë e bukur e qytetit, do të ndërtohet në vendin ku është i vendosur komuna vjetër, po, sepse do të kalojmë në objektin e ri të komunës. I cili është gati? I cili është gati, është një financim nga Komisioni Evropian dhe presum që tash shumë shpejt. Si e vlerësoni garën, zoti Idrisi, që ta keni nga Lidhja Demokratike e Kosovës, nga zoti Xhafer Tahiri, se dhe nga kandidati vetëvendosës, kujtojmë që vetëvendosja ka dalë para në ushtri në zgjedhjet e fundit parlamentare. Unë, po e ri përsëris edhe njëherë, unë ata garus, ata kolegë, bashkë qytetari respektoj shumë edhe do të kontribuoj jashtëzakonisht që të jetë një garë ferë. Vetëm në fitore du një fitore të pastër, një vullnet qytetarve, do të thotë sepse nisna prej një parimi se vota nuk mund t'ipet për shoqëri ose për hatër, vota ipet për bindja krijohet me besim. Nëse vërtet ata qytetare kanë besimin tek unë dhe kanë kriju bindjen, atëherë edhe unë jam i gatshëm me pranu vullnetin e tyre edhe me qenë një kryetar tamam i dinitetshëm me një koncept të ri. Megjithatë nuk ju shqetëson ky rezultati i fundit, pra që ka rritje kaq të madhe të vetëvendosjes në komunën tuaj? Jo, kjo është që mund të ndikojë në rezultatin e zgjedhjeve lokale. Jo, ky rezultat na mobilizon më shumë. Nuk kemi pse me ushqetësu, do thotë fundi i fundit është vullneti i qytetarëve ai që do ta përcakton fituesin. Ne do ta bëjmë punën tonë, ne do të dalim me programin me një vazhdimësi të qeverisjes të mirë me koncepte të reja. Do thotë që do të kenë me objektiva të reja, gjë që ta përmendën se në mon nuk do të jetë objektivi infrastruktura dhe ato që ai përmendëm, nuk do të jenë prioritete, sepse veç i kemi përfundue, po thuj se në komunën e Voshtrisë, edhe pak rrugica kanë betë se nuk flitet më për rrugë, asë një fshat nga 66 fshatrat e komunës e Voshtrisë, tu fillu prej Zhilivodës që është fshati më i skajshëm deri te Oshlani në njërën anë dhe prej Stanosi deri te Smërkonisa në anën tjetër dhe deri në Shalt Bajgores atje të gjitha rrugët janë të asfaltuara. Kështu që fshati më i lartë i komunës së Voshtrisë me qendrën e qytetit tani është 15 minuta. Objektivat tona do të jenë objektiva të tjera, nuk do të jetë më infrastruktura. Nëse jo infrastruktura, çka ju premtoni pas 10 vjetësh të qeverisjes nga partia juaj? Po, përmenda që do tjetë një koncept i ri qeverisës me objektiva të reja, ndër objektiva do tjetë zhvillimi ekonomik dhe krijimi mundësive për hapjet vendet të punës. Në fokus do tjetë rinia në gjitha digasteret që i kemi, do të se kur flasëm për rinin, prej këtë edhe infrastruktura në sport që lidhët për rinin, edhe kultura, edhe punësimi, edhe mundësia e të rive për të qenë në qeverinë që do të udhëheqim në mandatin e arshëm. Edhe vetë fakti se në listën e deputetëve të Partisë Demokratike i kemi gati 30% të ri,
tregon se na jemi të fokusuar të rinia, sepse 60% e populatës sot në vështri është rini. Nëse kene punuar kaq mirë në këto mandate, zoti Idrizi, pse kaq shumë, pse vështria ishe lidere e ikjes e qytetarve në dy valjet e ikjes masive, e qytetarve të rinj, pra, që shkuan ilegalisht në Hungari, dhe e dini, a janë e risocializuar ata që janë këtyre? Unë është një temë në vete, që kisha pas dëshirë ndonjë debat tjetër ku i ftonë sociologët edhe njerëzit e kësaj fushe të vinë studion tuaj. Edhe t'ia kemi mendimin se unë vetëm po bëj një krahasim, nëse më lejoni. Kam filluar me punën vitet 90 as simsim dhans dhe besoni që atëherë ka kushtuar një bilet e autobusit prej vushtrisë në Stockholm 100 mark. Dhe nuk e kemi lëshuar. Dhe kemi punuar, paga ka qenë vetëm 10 markë. Në qovë se krahësojmë kushtet e atëhershme, represionin, qëfar kushtet është kemi punua, atëherë u doshë me ndalë kretë me shu Kosovën. Oshë diçka mendoj që nuk lidhet me anën materiale, po më vjen shumë keqë, ta thamë, po me gjithate do të apranoj sepse të gjithë ju kemi bërë qërinis, të gjitha subjektet politike, të gjitha institucionet, të gjithë intelektualet që mej motivu shpirtresht, jo me i thy shpirtresht rinin edhe me ahup. Gjithë shka kemi të drejt me bo, po do të arrujmi pak moralin politik dhe nuk kemi të drejt tja uhupu më shpresat të rive. Por jo vetëm shpirtresht, pra, të rinë tuan të simulonë dhe financiarisht për tjetuar, pra, për të pasu një jetë dinitetshme. A shë vërtit që refuzojnë të rinë të brojnë me patatet, që është natyresh e që për të lënë shquhet vushëria? Nuk e di nëse refuzojnë të rritë të punojnë me patatet, por une po të thamë se në programin e Partiz Demokratike dhe në programin e rritë qeverisës, një fokus i veçant për tri do tjetë edhe zhvillimi arsimit profesional. Shkollat profesionale do të lidhen me tregun e punës drejt për drejt. As të një i rritë që i kemi dy shkolla profesionale në komunën e vështrisë nuk do të merë diplom dhe del pa e pa aftë. Për këte, kemi një projekt konkret që është trend edhe i vendeve të zhvilluara të BE-s. Kështu e ki Gjermanin, e ki Austrin, e ki Zvicrën, e ki gjitha. Dhe kjo do të ndikoj drejt për se drejti edhe në ngritjen e cilësis në arsimin e lartë. Sepse, ne tani jemi në fazën kur po i hulumtojmë, cilat ndërmarje në vështre ju përgjigjen profileve të shkollave profesionale. Dhe ne do të insistojmë dhe do të hapim edhe ato profile, për shembull dhe kemi vështrinë që është lider për punimin e drurit, sepse janë ndërmarjet më të fuqishme në vështre, deri sa nuk e kemi një profil në shkollën profesional për punimin e drurit. Do të kontraktojmë ndërmarjet si komunë dhe nxënësit, do të kryjmë praktikën profesionale në klasën e 10, 30% mësimit, në klasën e 11, 40%, në klasën e 12, 60%. Dhe nëse ndodhë kështu gjë që do të ndodhë, unë i siguroj të gjithë prindrit e femive se ata që i kryin arsimin profesional kanë me dalë të përgaditur për tregun e punës dhe kanë me dalë të përgaditur edhe për hapjen e bizneseve. Thjeshtë, do të bojmë vushtrin model qeverisjes, më vjen pak vështirë që ju thamë sinqerisht se kam për natyre me promovu se pak po do të mi bo marketing, po me që është fushat, do të bojmë ashtu si që ka qenë kuvendi komunali vështris që ku kemi këtë modelin që une kam qenë një ndër përfaqësuesit që e kemi promovu, po kjo është nga USAID-i Amerikan, ka qenë model dyherë kemi fitu grande nga USAID-i Amerikan, dhe ne kam qeni bashkëpuntor profesional që kjo është projekti, njëra menagjimit kuvendit komunal, njëra vendimares që i kemi majtë trajnim 23 komunave përfshije dhe 6 komunave serbe dhe vlenë të theksoj se atëherë vetëm komuna e vushtris nuk pat pranue me ju nështru një trajnimi tjilë sepse ju do ke që një provincë po i mban trajnim një qyteti gjëqesish. Kushtë s'ka pranuar cilë e komunë? Komuna Prishtines atëherë ka qenë... LDK-s? Po, Sami Hamiti ka qenë kryesuesi i kuvendit. Nuk pranon të mërë të eleksionin nga vështria? Po, nuk pranon të mërë të eleksionin nga vështria. Vlenë theksuat se atëherë kanë qenë 8 subjekte politike në kuvendin komunal të vështris
Dhe kur e kemi bën një analizë statistikore, na ka dalë që 95% të vendimeve janë marrë me unanimitet. Arsyeja ka qenë se ka qenë një bashkëpunim shumë i afërt mes të kryesuesit të deputetëve, gjë që unë i përshëndes. Atëherë se keni pasur vetë vendosin basi. Ha? Atëherë se keni pasur vetë vendosin në asamble komunale. Po, nuk e kemi pasur vetë vendosin, është e vërtetë që se kemi pasur vetë vendosin, po. E mirë, në fakt, edhe një pyetje në fund për Rinin, prap, le të kemi opozita, thotë që nuk ka aktivitete kulturore, s'ka aktivitete sportive, s'ka terrene sportive, pra, për Rinin, në fakt, që ta ka lejë kohën? Kemi, edhe ta angazhohet? Kemi projekt për Rinin, ka, kemi fut në planifikim regullimin e futbolit, fushës e futbolit, që është terreni i madh sportiv, me edhe një aneks tjetër, e kemi edhe fushën e hembollit Musa Abazi, i kemi edhe disa hapësira, kemi mendu ku kemi hapësira të vogla me bo vetëm fushat e basketbolit, ndërka që kemi mendu që në gjitha shkollat, fushat sportive të regulojmë dhe në gjitha venet e zhvillume mas orarit mësimor, ato mundën të shfrytëzojnë edhe Rinia, sepse çdo investim që tjeti që ndrushum, duhet shikohet a mundet me shfrytëzojnë dhe komuniteti për posë që e shfrytëzojnë nxënësit ato. Po pse nuk i keni bërë deri tash, nëse keni kaq shumë vjet në pushtet? Po, ku me investu për para? Unë thash që mas pari u dasht me nalë trendin e migrimit prej fshatrave me i quë rrugët në për fshatra. Besoni që kjo ka ndiku jashtëzakonisht në ndaljen e trendit se paten me migru shumica e fshatrave dhe paten me u boshatis me ardhë në qytet. Kështu që sot mundet me ndalë dikush në qytet me ndruve në banimin vetëm për interesat veta dhe për biznes ndryshe jo. Gjithu investime që janë bënë në komunën e Vushtrisë, edhe kemi nevoj me pas një ofertë për zili. A ka pasur gabime në shesh, në sheshin aktual, pra të këfutja kablove, që planifikimi s'ka qenë mirë, që biznesit se, pasaj duhet të prati përdorin kablot për të kishur bizneset në shesh, pra që keni harruar, që kanë harruar ata që kanë projektuar, kur janë planifikuar? Për tash, anën profesionale nuk muna me korrigju, nëse ka pas gabime, ka pas gabime. Po e dini problemin e kablove? Apo po e di tash problemin e kablove, po tash jo dini që kur bot një projekt, mas pari jepet si projekt ideor, ma ndaj kalon projekt profesional, ku punojnë profesionistet, inxinjerit, arkitektet, nëse ata gabojnë, është e mundur edhe të gabojnë. Mirë. E i falënërë shumë për bisedën interaktiv, do të kemi mundësirë naturisht gjatë fushatës, sërish të jeni pjesë e debateve në këtu. Falënderit shumë edhe për juve dhe nëse më lejoni edhe njëherë të përgëzoj qytetarët e Vushtrisë të juroj zgjedhjet, që këto zgjedhjet jenë të lira, jenë demokratike, jenë transparente dhe ne si parti demokratike do të jemi kontribusit më të mëdhe që këto zgjedhje ta përfasojnë vullnetin e qytetarëve dhe fitusit cili do që jetë, unë do të kemë, nëse jam unë, atëherë do të jemë kryetar i komunës, gjithë që besoj që do të jemë, po eventualisht kush do të jetë, do të jetë edhe kryetari imi. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Do të kemi pas pak për të parë fundjavën sportive të futbolit që na pretë, që ndrojmë ne.